Ika, s'kam kohë këtu me një. Qalli kem, o, o liam, o liam. Pije kafe në podeshe. Pi podeshe kafe. Pi unë kafe? Po, më laj, do kafe, pi kafe, ja. Pi. Nuk pi kafe, më. Jo, më s'kam, s'pi kafe fare. Qa më bë... Qar bën, më, qar bën? Në gjithë e gjithë. Qar bën, më? Po, më, qa të thot kjo? Zemra më gjesi. Si u gdhiva? Trageti këto! Nise trageti, valigjet gjithë këto! Ja, kush është kandidat tash i detali, opa! Haj! Kam një fotografi bardhezi të Timeti, që është kaq e vogël. Po? Dhe që nuk kam të tjera kujtime nga i matë. Ti ishte ajo, në të pishin. Po sa u mendove sot, për ty, pa jam e zemra se... Po shofë skenën që është me kabër. Ti ishte ajo, në të pishin sot. Ha, që ku doli. Kaq. Mos e frit më një tip të thash, ti ishe banore i kësaj shtëpie. Ore, do... lëri ti ishe, mos ti ishe, mos na boj dër, dër, dër. Po jo dhe ti tash i bër, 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 bër. Rritu? Rritu ti. Rritu se 24 vjeç. Rritu ti dhe kthe përgjigje si duhet. Merr ropinga dhe shpoth. Ora mba vendin aty dhe mos e vit. Hajde tash. Pas ke nevojë për vëmendje të tillë. Më do prangon. Më do prangon se s'ke qenë të pa. Ka poshe ti. Të bullën gojën. Ose gre prapu plat, se s'po flet me Julin e me Romeon. Ti ke gjithë të babat aty. Gjitha. O vla, yeah. Se di që ka aja të, po. Kusht të boni? Më vjen mirë që më shesi ka poshtë. Nuk e di më gratë, unë ju thash si njeri. Ka poshtës. A ju thash di e më zemra? Një sekundë se po... Si, I ka nëse po... Unë të në gjirë nga pishina, për shemë ti? Si, du të shtërë. Në gjithë të dhe... Në kam të mboj... Dhe të mboj në tofë. Unë kam që di e që ju them, edhe thash si njeri më zemra. A ju kam thash si njeri? Ju lutem, ma nëzirni gjën time. O, Liam! Ma, me majtë fjallë, kjo është dërë, së është asë me majtë fjallë, asë me dashtë atë të vërë, se pas ke dashtë, kur një skjetë të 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 Nuk ka parë, kam së me di, e, fundi që parë, nuk kam së me di, jeni minu i erë, o, zotë mi e bëdurim, sa të lajësit. E, na i qafë e këtë princezën. Unë e sola. Na i qafë. Ka ndaj për ta. Fdiqa! 5 milion, vjuri! Për që du unë të, që du që do me mu? Me mua, me mua, me mua e ke. Situata të shtëpis. Situata që s'ko të disdigjo me je i skualifikuar në kërë disa të. S'ko të bëjmë me ty. S'ko të bëjmë me ty. Ku e din ti që s'ko? O Juli, që e të vërmorë të një që në erion e patën e nga mërinë. Po betimin e dita? Betimin, po betimin të atë. Betimin, betimin, që për të zhurim për i njëzën dhe mërë të atë. Që Ma se përdorur, e? Jo, se përdorur, jo, e përdorur, e? Edhe sa erdi, tha, ke zonë bejtë zonë, sa erdi? Ja, ja, me se drejtojsh, të se të regova. A thek shumë, jo? Se të regova, sa të shumë. Ka që kisha mundësir nga neba? Qa presu për ti e që ti betojsh në dashuri, sa dali nisa do dali dhe unë thot ti dhe zde? Qa presu për ti? Ja, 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 E përdore, do ta përdor. S'kisha mend me ta përdor. Kur u betova? S'kisha mend me ta përdor. Tregoj kur u betova. S'kisha mend me ta përdor. Për dashurinë, ma trego. Ma ke thon atje sa herë tash i ma trego. Po kur jam betuar? Ku e di? Kur? Ti di? Ku e di? Di të posh. Ku e pe? Di. Ku? Në ekran. Ku? Që ku? Unë prajmo zotri. Vla, ti e betove. O, betove, o, zëtni. Dhe që do të shë, që do me nëzjerë? Jo, vesh të tregova, betu në shtiri, ako ndajt me thirë betu së vla. Edhe ti, unë thiri betu. Edhe ti e betu së për dashurin, unë e thiri betu. Pas ka pas dashurin, su beqa shumë. Unë thiri betu. Loj, komplet. Më sprek aty, komplet. A, po, më sprek asti, pra. Asti më sprek. Sepse s'ka sa jo trajtu u zgulëcit iku më rej iku garoj diçka unë nuk thash pse je betu unë tira betu s'kam të drejtë të drejtë po, tira betu po çdo kaç se ti do të
betohet. Do të thonë betus për dashurin. Kur ti betohen për dashurin, kur ti betohesh për një mision, ti. O, jo çento. Po më kërku mua të duhet të jesh çeli bar për veten. Nuk je ti këtu Gjeli Dedit. Un jam jo Gjeli Dedit, un jam aty jam un shqiponja. Hyn, sepse ishte situata e ti. Ishte situata e ti. Po smundesh ti me shku ato për Eriolën me fol me bërtit. Jo për Eriolën, më çora gjithë valizhet nga pishina. Çora Eriola bërtit. Zona valizhet nga pishina të gjitha. Se e bote rishikus o babi. Po, ike, ike. Halo, je të rishikus. Po do me nëzor edhe asë baj, s'ki me nëzir. Që që ke nëzir një legionë në të tjera. Mos fytë situatë arë. Po qira, që do me një nga një. Një nga një. Një nga një. Po qeshë të apë. Lërës e situatë alë jam. Edhe mizë, po qeshë. Lërës e situatë alë jam. Lërës e po bim vjut. Jo, a në qartë super klikime, gërë. Ti di që e ki zhujt vete. Këni betë dhe parën që duhet me nutu të dedi. Ku jam të cekove? Kjo gjemë ma më pengon. Sorry, më pengon. Më pengon se aty më bëj kurqën e dhëmbë se ka priz. Stop, ju fra. Dhe të kërkoj me shumë gentilesë që ta spostosh këtej... Op, ja këtu. Kuptom? Ure, që aty bëm kurqën e dhëmbë. Kështu që... E kla, stop it! Unë po tem stop, a ha shqiptja sa në gjithë. Dhe ti s'po reagon. Këtu vendos furqën e dhëmbë sepse ka një priz. Ka një priz dhe më duhet të furqë. I don't care, fare, sepse këtu ka edhe dhe tjera. I don't care, dhe të kërkoj të aspostosh këtu të luta. Nuk të kërkoj, mos të prekës gjyra të mija. Okej? Po, është vend një bosh. Vend një bosh, e kam zënë... Stop. Jo me dhunë, zemra. Ti me dhunë, jo me dhunë. Me gentiles. Këtë gjoja më duhet për furqën... Mos më prek me dorë. Ti po prek. Se këtë thonjë dhe më tramë. Shpete, kësht të digës? U tramë beti, vetë një gjithë që të tramë bësh shpame e ju të kushifesh në pasyrë. Më bëndot. Mos më prek gjërat me dorë, se më ndot. Mos po të prek asë gjë me dorë. Më ndot. Më bë, luft, këshu, shty, unë shty ti tani. Më duhet për furqën. O, në love. Më duhet për furqën, shpirte. Kapriz. Pëse e mësuar këtu në cepë, në vjen kesh. E di që të që jam dhe një jem, për zdo kesh. Po, vdes për gjë. Vdo kesh. Ja, maroj, maroj. Dërim këtu që dita. Qire dita. Se jam rike, shpirte. Si rike? Ja. Ti ke gjithë më mëndin ti me sos. I really don't care, as për rike. Kjo gjëja më është tuk tu, edhe kjo më përshdis. Kjo gjëja të rëshon është gjëja të mija. Më dhe, se i ke dhe të shtrejnëte. Kjo fëja është për Francesca? Ha? Francesca është? Në ndojnë në nërë, përsu se kja është. Po se jam bërri dhe, se më bërri me stadin të atës. S'ke faj, këne e të shtatë të me i njësë. Fix, përse duja jashtë para Julit edhe jetë mirit. Duja jetë mirit në jashtë. Ja, shumë shumë. Sepse nuk e një gotë e mirë. Si jam një gotë e mirë, pëse? Sepse nuk e. Po pëse? Nuk e. S'ke arsi e pare? E një kukuth. Jam t'jesht një kukuth, për syrin të. Por kukuth nuk është gjë e keshë. Po pëse qatë? Ti se di qarë është kukuthë. Mos qaj, të lutëm, se zbëja të prekja ka shumë, të lutëm. Të lutëm, se... Ka që u rikuperova shumë shpet, ka qishte. U shikërë, shpëtove. Ti e një kukut, zemra? Hac, hac. Peci, unë? Hac. Me dorë, me të dorën të atët premisi? Hac. O, ta kesh për ndesh, po me shme dorë misi. Dhe kam shumë. Se mos me fondin të ndë. Më zhduk. Se të duroj do të fare këtë surat që ke. Me vërtege? Qa surat i do t'i zëmë? Qa është këtë? Do t'ka në lavanderi, për kjo është pis. Për kjo është pis. Shpirti, të njozë më asë, shifa, prej këtë edhe kjo. Ha. Po hidhe. Hup. Bravo. Bravo. Nuk prej këtë në gjërat e tjeve. Nuk prej. Zbine një vend. Kjo është e ime. Ti nuk e prej. Së ku me ka zënë veni kjo që e Kjo, vërtet nuk është 1500 euro sa që ke ti, por... Kjo është ti që është 1500 euro? Është Dyson? Kjo është 4 pound. është Dyson. Kjo kështë në 4 pound. Dysoni, Dysoni. Kjo është 4 pound dhe është... Dysoni. Ti e lojtare më prestigj, mos ishte gocë së huj këta, për mendimin ti. Një lojtare prestigj. Realisht. Kërë ndanë këto në ranë. Pra ndaj ta shkenderin, dhe më thënë të kesh bëmë ndjen tima. Unë s'jam, unë s'jam. Unë s'jam, unë s'jam. Uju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 j
Një mizmi më, dhe shtë dhje unë në flokët e tua prej princeshe. Shpirti, mund të mbash vëndin, unë nuk nasha, jë shumë e mire, dhe jam e lumë tërë që zdole me atë dhe nominimin, se duhet darësh me një tjetë, kësë për zovë. Shau. Vale Ruqi, po rritën. Bravo, ke sërtajnë bosha. Ty, uj, pas ke fut dhe gjonat e tuja. Fëndi, fëndi. Fantastike, pas ke zëmë. Francesca Fëndi. Po ti që ke Francesca Fëndi. E kre ti që ke shkatë. Franci Fëndi. Franci Fëndi. Mua, je ju zemra. E pas ke zëmë. Franci Fëndi. Po dja që pas ke menti. Se ti ka në qërë. Por ke drejt. Tani ti shko te Egla. Shko te Egla. Ske me Egla më burë. Ti për mua të thash për të shpi i allurim. Allurim. Se kur shok fanca të këti niveli, është allurushme situata. Ka 4 vjetë që lutet më zvesh. Unë luteme. E pas a gabime nuk kuptok e gjë. Unë kam thë që e otëtet. Meritoni këtë fanta. Po me për në thëtsin e shpirët, e ofans. Ofans. Ti des për mua, pëse bë kosë? Atë nuk e kam parë. Kam gjithë ditë ndjede sot që mendoj që bën kotë dhe... Unë bëj kotë? Po, o nuk eksiston fare kjo kutia, ose është aty... Ore, jem të reziti, ajo kutia po t'i përmën dhe njerë, ka prepë se thojsh, ajo kutia ka manicyrë për gishtat, ajo kutia ka parfum, ajo kutia ka syzet. Ja, një sekundë, do të ndimoj, kënë, ha, që qalë i ke, që do? Ti është ke gjerë nga i cëtu. Pritë, i bëj unë, një sekund, një janë. Ti dolabi do njërë, shqy mama dolabi. Po nuk shtyët. Aha. Te shtyë, bro. Oh, se mi. Te shtyë dolabi. Po. Po jo dherën më dolabi kretë si dolabi. Pa, ajde pra një. Po si ta shtyë dolabi, sa është dolabi, unë dherën jam të. Këri që e qikë t'i këshu? Oliam! Ja, erda një sekund. Jemi si sëri këtu gjithë ditën. Ej! Ashtë kjo? Ku ishte? Në shtërtar. Zebe. Ej, a oqë, hajde këtu. Hajde këtu, që zire një që kutin? Ja, ku është kutia ime e dashur. E dhe shatë qave? Po për me ropë shpje më vdekshin ato familje në qokë se unë. Kusë qëtë? Kusë qëtë? Ja, erdi e nëzori kjo të ashtë. Shënë shtërtar. A ju kam thënë dje që kjo kuti nuk ka qenë aty? Asë do lapë tim? Kërë dje ti vraqë? Erda me Liamin bashkë, këtë shkajtë kontrollojmë të sirtari. Ja, më daqë që të të sytë qovë se unë atë kuti. Ma shpigoj vetë tani, ti e vune? Zotin jo! Edhe kujtojmë të se valigje ishte i. Se hape vetëm, se së më pritë më? Ne, ne. Ka po vetë, ka mërë se kjo. Po, unë të kam marë. Digjo. Qao, kjeti. Ja njerëz, hajde t'ja të regoj dhe njerëzve. Unë e mora, unë e më qepa. Kjo është këtëja. Okej, se di se si e gjithë t'ju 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 t'ju. Unë qipë fare dhe unë të shtyë dërën. Ka që është më bejtë, dhe të dalë unë ndërë. Nuk shtyë e t'ju. Po shtyë e t'ju e bëndë e lianë. Kënë mora. Kamara, ti ka fu brëna valisë në kalama tjetër. Edhe të kërkoj konje. Dje kërkove konje. Këtë e njës me konje. Ti kujnë tuova. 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 Situatë të të dë. Kujnë tuova. Më shku vajta. Po ti më dhe të drejtë. A më dhe të drejtë. Ajo që boni, ajo. Më dhe të drejtë, apo jo. Aso që boni, ajo. Më dhe të drejtë. Më dhe të drejtë. Për përndjekja. E kushton, hyre në Big në ditën e par
dhe në ditën e 82 doli me zartë zi për prindjeke. Të mire në bek, këto ke për fone për moralin, si si duhet si lo... 82 ditë, këto ke për. Dhe zonja Veshaj të regoj e në prajmë që ishte gabim se duhet ditur si cilësh dhe qeshësh me të tjere me vazhdove. Ja ove të të që dyshe. Dhe gjonë të të gjonë susë. Jetë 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 Në shtrojo, në shtrojo, që po thot më sumer, në shtrojo, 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 po fitoj atë gjë, po fitoj edhe ti je shumë që fitoj. E njëra, apo jo? Po ka të bëj me diçka ti, që ti, që nuk i ke fali goca për prindje. Ti po flet, ti po flet, ti po flet. Ti gjum tjetër, sot zotri. Ti gjum tjetër, sot zotri. Ti dole me zartë të zi, për përndjekja si ke kërkuar falje. Jam i sigur që nuk i ke kërkuar falje, jam i sigur. Me ngumë susin edhe moj e pak, zonjën Veshaj. Hopa, mblidhe pak. Mblidhe pak se ka bollollo, babi. Ore, do të flasë për Ilisën tani, qa do të flasë? Ka bollollo. Do të them që do gjëti. Gom, gom. Do të them që do gjëti. Qysh vjen mora? Qysh vjen mora? Them që do që ti. Qysh vjen mora? Do them, kur ma përdor, do ta përdor. Qysh vjen mora? Kur ma përdor, do ta përdor. Nuk vjen mora fare. Se nuk ta përdora unë, e përdore ti. Mos shkel, mos të shkel. Këto janë rregulla. Kur sa bëj, mos ma bëj. Janë rregulla burra ashtu. Po ditë i respektosh. Po s'di do të prek. Dhe kjo është një diçka e pabesueshme. Një sekondë. Zona kamla, të lutem se u çmonë. Po të lutem, o zona kapo në një debat, çfunge me këtu. Kap në një debat, çfunge me këtu. Unë ke ti në kamp. Po iko se na surdove dil jashtë. Po ti loja se na surdove na lidh. Çfarë po bën? Është pasi kjo valla. E ke pasi komplet. Ka marrë ma tregosh ti. Po patjetër ose po e bën. Po dua ta bëj. Por çfarë po bën? Se po jemi apo si Adam Murgjit në Tibet ora. Çfarë po bën? Çfarë po bën? Është po aftësi kjo, valla. Ej, ti premton një gjë dhe se bën. Po pse e merr bre të keqe? Do ta them. O zotri Deda. Do ta them atë. O zotri Deda. Do ta baj çeki se merr për të mirë. Do ta baj çeki se erdhën ma takove direkt. Se merr për të mirë. Erdhën ma takove direkt. Pse? Pse? Ti atakove Leonin, zotri. Që respekto dashurinë tënde dhe dil. Për situatë. Respekto dashurinë tënde. Beton zot gjenie prap. Dhe dil meriton. Beton zot gjenie prap. Dhe kur dalesh kërkoj falje pensionistave. Jemi të situata ime. Meriton një kiqi, jo burr. Jemi të situata ime, ti flet për burrni, një njeri që betohet, dhe s'kërkon falje. Hajde, Juldeda, hajde, Deda, hajde, zotri Deda, hajde. Ua, se dashuria, o migu im, qesh ma shumë, është një det që do kalosh, dhe nëse valigja të futu i, duhet notin ta filosh, se dashuria, o migu im, është një det që do kalosh, dhe ti thell, ju merke për po, nëse valigja të futu i, duhet nodin ta përlënë, përlënë. Dhe kur o konë këtu ju ka shtim i psu i vallë. Më nëzirë ajkosin të shqe. Jo, nuk regullu më nëzirë. Më nëzirë për zote, po të zej zote. Do më zebe zote ashtë, më së fot ke kjo tema. Do më kush e ka? Ti ke mardënje me mua, kush e ka? Oke, jetë mirë, ajde pak këtu. Ajde këtu, dhe në qëse po bëhet kjo talje, e kam dhënë premtimin, jam e majun, kam kështu. Ja mos ai kosa. Ky thot që ke ai kosa ti. A ke ai kosa? Ne nxjerrim se do të më bëj aleanc me mua. Nxjerrni ai. Një sekond, të nxjerr ti do ai kosi ti. Jo, jo, nxjerrni ai. Ai kos më tha, ai kosi, ai kosi. Ta nesër ta vazhdojmë këtë. Gjë që. Edhe un kam kosa aty. Kështu që ta do të japim me ai kosa. Ai kosa, ai kosi thë. Tani ta diskutojmë. Dhe më tha që e ke ti. Diskutojmë. Tani diskutojmë. Ky është Bobi. Arsyeja përse është për ky veprim është për që të përqendroheshim të gjithë diku bashk, sepse kishte shëndarin. Edhe kjo rrugë ai edhe kjo. Dhe ai ko si ky është arsyeja për timin vetë. Duke i ndar bashkarisht ne qëndrojmë edhe diskutojmë të gjithë bashkë edhe për ballin. Kjo ishte një formë tjetër për të krijuar. Kush i mori ai pesat? Atë duhet. Atë duhet. Atë duhet. Duhet tani. Duhet tani.
Patjetër, patjetër, në çopse. Çaj tamar, çaj gjyrek. Apo ta pres, çaj gjyrek. Vishnja. Vishnja dhe blu, dy kishë. Duhet ta vizualizoj. Po, vetë do të do të do të kthej. Të ndjer një. Po, pres. Po, pres. Patjetër, më shumë kënaqësi. Faleminderit. Ka mënyrë, ja. Ka mënyrë, si në sabun, sabun. Patjetër. Spetale. Jo, kjo është e turshme. Jepja, jepja. Jo, jepja se më vjen shumë kesh. Më vjen me vërtet shumë kesh, se kisha super mega vlerësim për ty. Nuk mund t'i bësh dot bashk njerëzit, duke i marrë gjërat personale, duke tallë me nerin me këtë gjë. Ma më më ta që tallë me nerin. Më duhet të ta them, kupton? Dhe duke qenë i sinqer, duke qenë i drejt, duke ndjekur gjërat që secili nga neve do, dhe ju talleni me mua në këtë, se nuk më plas fare për tjerët. Ja, ju talleni me mua. Pse u jam bëkur të tallu? Jam bëkur të tallu, të kam mungu vëmendja ime ty, jo. Që duhet marrësh ti Aikosin tim. Kjo është mënyra si e perceptoj. Kjo është mënyra si ti ia fut mbrapa krave njerëzit. Të duket futi. Po, më ke. Më kam dal nga vetja 3-4 herë nga kjo punë dhe të kam kërku ndjes. Rish më që do rish drejt kur flasësh me mu. Që të mësosh që është respekti. I folurit. Kupton? Se nuk e di unë se me qaj e marrë jashti dhe... Tu brënda... Se i kam kap ca lëvizit trupit tënë. Sa për që njërëzit flasën shumë. I kam kap ca lëvizit të trupit tënë. Që më tregojnë shumë gjëra. Ku ti ishim e dalë? Modele pra... Ja, këtu në dijem kësh. Jo, këtu në dijem kësh. Modele pra modele. Sot po e the edhe jërë. Liam! Sinqerisht, kjo është e ullët. Jo e ullët, kjo është aludim për një gjë shumë të rëndë, zda dish këtë gjë. Jo, aludim për gjë të rëndë, po. Ishte shumë e rëndë, kjo zemra i me stafal, kushte? Se i bëmë, ja ma më qafsta, ja futu që bëtë, së i. Grof. Kush? Liam. Ka këtu me të fut me vetës. Dole nga vetja, një kalim për e atë cirka vetja, fletë budalit që. Vetëm për t'ja fut tjerëve. Kaq, s'ka këtu me të fut me vetës. Ti bë kafe nga ti e vla dhe... E, ja fut e vetës e vla dhe. Ose ullu dhe debato për mua. Dy kalime poni e dore nga vetës. Jem su... Ate që i the e bajë. Këtu me nga duke të qak e shku. Këtu me morëm. Mos u dritë, që kemë atë gocë? Kush ka dritë? Që kemë atë gocë? Që kemë atë gocë? Kjo është si të bëshime në tratë të një kuj, i skandeli
Edhe do flasi për çaj e duke bërë çapë. Igor ande, Igor ande. Kiçi respekt për moshën ti, Igor ande. Igor ande, çka të ças je ti 30. Vaj ça dua o. Kush je ti? Skënderbeu. Ka i truri ti. Romeo Vesa. Ça ti ke? Ti ora. Igor ande. Zgojën unë. Igor ande. Mos ma fikso mua. Igor ande. O Igor. Igor ande. O no no. S'është kjo çasje që bën ti. O no no. Tam tregosh çasje mua. Ardi tu për nam tregosh çasje. Erdhe ti do na vësh pikat. Ja tu për do ti tregosh mua çasje. Ke dal na pesa akoma. Ti ku je? Po pa dal na pesa pus me niskun unë. O Igor ti. Igor no no. Luajnë dominanti. O no no. Igor ande. Sa do ti? Igor ande. Mos do duhet ty. Ty s'do duhet. Me mua bete. Ty s'do duhet. Na vindi këtu me çasje ti forti. Po ça dua unë. Vindi. Po ça dua unë. Mos u drit. Po ça dua unë. Ku je? Po ça dua unë. Tu gra, ti më isë. Apo je të skapi në prizë. Mos më isë katër valizhën. Valizhën në pishinë. Opa një. Edhe meni ajko. Opa një. Meni ajko sa. I në i divan ti atë. Unë ti merito mos të stresoj, se jetu më stresu shumë. Po je tendencioze, dhe është e vërtet. Më lirace jam tu. Oke, ako më si Graciano me qitë robat atje jo sësht. Do lapë është i lirë. Është meriton, është i shkrujnë. Ishte meriton. Krevati është publik. Ako mund si jo sësht publik. I përbashkët, nëse gudzon të prekë është preki. Ke lejen time. Me qitë atje. Preki po deshë. Oj, gla. Një pyetje. Po pse e tendencioze? Ketë të palosur aty, a mund t'i prek që ta ndrojmë dollapin? Jo. Ja. Mirë. Po është dollapi... A të kërkova djetë me shumë të intiles të lirove krevatin? Unë ta kërkova. Por që më kërkon t'i ndërë? Ta kërkova unë. Po, po të për atë që të vëjmë robët e të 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 Ti atje më shdojtë. Ti atje. Po jo, po më shdojtë. Po më shdojtë. Guzo preke ke lejnë tima. Sko të bëj guzo preke se zbinë në nivelin. Na, si a ishëm. Do t'ja ishë. Po normal, unë zdu. Jo, më do. Se ka pizza mbi krevet. Mare, pse mi ke preke që do t'i fuzesh këtu. Jam t'u i vu. Mare, t'mi jatë. Po pres marangozin se më bojnë gjëra. T'mi jatë. Hishu, Graciano. Hishu. Pse t'mi jatë. Ta shita ka zonë. Po jo mërë se është... Unë ja kërkova me shumë... Dhe është tendencioze. Dhe pi thëmë... Ma largoj nga këto... Ku është meriton... Për shtrati Ilnisës... E din që nuk do dënë të Ilnisa me po... Këtë pjesë dhe i kërkova me mirë sjellje... Dhe po ta kërkoj prapë me mirë sjellje. Dhe që nuk më bëjt vëndë qëfar do t'i dhe të shkër dhe një sjellë, po të në t'lutë, a ka mundësi Gracianën, unë jam i lidhur, a ka mundësi Gracianën? Po të temi jo nuk ka mundësi, sepse pastrova me letë, jam t'u palos, nuk ka mundësi dhe do marrë të dy do lapët, është blokova, po pritë marangozët që të shtynë do lapin që të ke mundësi. Egla, do të vinë marangozët. E fshive gjithë këtë vend, e fshive gjithë këtë vend, dhe në mënyrë të nëncioze... Sa më gjithë luar të temë të informacion se vjen nga dhoma rëfime, po jeni të më stresu të dy. Dhe vjen nga... Okej? Dhe që të viktimizimin, lërëm se bërë nuk është viktimizim, duat mi që një qatë. Duat mi që një qatë. Unë jam të vini dhe sa të afru njëri, Po pse mi ke prek të mija, që në zbini velin mi prek? Je i lirë t'i prekës, preke. Që së më intereson me prek. Po pse mi ke prek robat e mija? Kjerim pishim, bëj qatë dush. Tendencioze. Qatë të dush. Tendencioze. Zemra. E fshive kejtë, e fshive të gjithën. Nuk më intereson qëfar do të shokë është ti në rotu. Jam e pa interesuar. Zemra dhe do përdor dy do lapët se janë të lirë. Dhe të do lapi i nisës. Tani vazhdo gri, nuk jam të të gjumë. Po nuk bie prej gratë kësë të ndë. Dhe a kishë a ishme sekunda po ta kishë të lënë si do la, po i bie s'ta ka lënë si do la. E dhe i zori ti! E. Me sekunda. S'ta ka lënë. Këtë e ti pse e lirove u burë? Po si shte be e lirova? Pse, kur e erdi kishë nda ca, ty ca këtu, e dhe s'leviste të pare. Po si shte ajo ideja vla. Po ta ka ka po me. Ideja ishte shumë normali. Kishë e lënë ca, puca ty. Kishe lënë ta gjona këtu. Ti prejtë sot gjona tjera milon aty. Edhe ka që vlo, ku e me në njeri ju që është ka që tendencioze. Dhe shkanë thë të nëzore të Ilnisën. Po më stresoni që të dy. Më stresoni që të dy. Viktima shekullit. Pas sens. O, mirë pra, po të hajte. Po hajde të bisedojmë, kush është luks? Është luks të japë atë shansë. Qa luksi, unë të në qofë se kërkon falje, hajde të bisedojmë. Se shpjegon vetën tate, e di me kë bisedojë të japë, me njëzit që të interesojnë. Do falje, hajde të shrutojmë bashkë. Po se interesojë tjetëri, nuk bisedojmë.
Kështu që unë luksin që ti të sqarosh vetën tënde te publiku dhe të më kërkosh falje tani, nuk do ta jap kurrë. Mbaj atë që the, edhe kaq. Unë e mbaj, e mbaj. Maje dhe vjen në afër fytyrës së. Fenomeni dhe fatkeqësia është që ti du të kthem përgjigje, jo se e kupton. Thjesht e kthem duhet të thesh përgjigje. Ti e se kupton jo, çfarë the. Unë po të them. Ti më thumë, nuk e sa të shqyrtoj. Liam, nuk ka asgjë me kupto. Ti shan, unë ikje. Gjithmonë jam unë ai personi që shan. Jo, ku ti bën atë? Ti shkoj tash? Po ecë. Ja. Po, dhe fishkohem. Pse është e sharë kjo? Jo. Po atëherë, pse më kapen këtë pjesë, më thua, si s'ke fytyrë, je pa fytyrë dhe edhe fishkohem. Po, dhe fishkohem mas ofendimeve të rënda që më bërë sot. Më thuaj ti ç'a të bëj. Thuaj më fal. Atëherë më fal. Bravo. A, i thënë gomarin kur del nga barë, bravo, thot, shive. Po, bravo. Hajde ta shqyrtojmë dhe të kërkoj falje. Jo, jo, te luks nuk ta jap. Pse, s'është luks? Jo, është luks. Gjëja më normale që dy persona të rritur ta diskutojnë me njëri tjetrin. Ai është luks, se unë nuk të kam fyer, nuk kam thënë asgjë, të beton, me të zemër, nuk kam thënë asgjë. Po ti e bërë, ti e bërë qimen tra. Unë të përmenda vetëm të ecurën, që ti nga këtu erdhe tek unë me një të ecur si modele. E kuptoj ti, mos komento të ecurën time, prapse e kam pesë. Okej, okej. Juli nuk do kishë reagu kur. Jo, jo, lëre. Sa e kam të kundër starë. Lëre Juli, tashi, lëre Juli, se Juli ka shto situatë. Edhe reagoj. Po, lëre pra. Suqe. Lëre pra. E, zesh, disha. Kete kam shumë gjanë. E dishem. E ka si sa që ju me përpër. Dishem se të kam të shumë jarë. Më përë sjaroj. Erdi momenti që më tha, hajde të unë. Para, hajde ule me 2 sekunde. Jo, stajap të pluks. Vazhdo i herë, vazhdo.